Kanë kaluar mbi 6 muaj që kurania hapsinore e NASA-s Osiris-Rex zbriti mbi sipërfaqen e asteroidit Bennu, kontakti që mundësoi grumbullimin e mostrave me qëllim të dërgimit të tyre në tokë për studime. Agjencia hapsinore thotë se të hënën anija do të largohet nga zona afër asteroidit në drejtim të tokës, me ngarkesën e vlefshme që peshon më pak se 1 kg. Rrugtimi i gjatë prej 2.3 miliard kilometrash, që është sa një rrotullim i dyfisht i anijes rreth diellit, pritet të zgjasë 2 vite gjysmë. Po përgatitemi që me shpejtësinë e duhur të nisim udhëtimin drejt tokës. Rrugës do të ketë manovra përmirësimit të trajektorës. Kjo bën që koha arritjes të jetë viti 2023. Osiris-Rex filloi rrugtimin drejt asteroidit Bennu në shtator të vitit 2016 dhe mbërriti atje në dhjetor 2018. Zonja Castro thot se largimi anijes ditën hën konsiderohet si moment shumë i rëndësishëm në misionin 7-vjeçar, pasi anija që ka madhësi në një furgoni tani mban një ngarkesë të shmuar. Gjithçka është llogaritur deri në detajet më të imta që të parashihet rreziku. Do të thoja se operacioni është i një rëndësie të veçantë sepse kemi një ngarkesë shumë të shmuar në bord, për të cilën jemi përgjegjës dhe po mundohemi të sigurohemi se do ta marrim atë, sepse është një rrugë gjatë drejt tokës, rreth 2 vite e gjysmë. Para nisjes, Osiris-Rex kreu një kalim të fundit pranë asteroidit duke shkrepur disa fotografi të sipërfaqes ku janë mbledhur mostrat. Udhëheqësja e misionit të NASA-s thotë se operacioni kishte sfidat e veta. Pas përplasjes po humbisnim shumë gurë të mdhenjë, por ne ndryshuam drejtimin e kapsulës për mbledhjen e mostrave që të merrnim sa më shumë. Asteroidi i pasur me karbon, Bennu, i cili ndodhet në orbitën e diellit, besohet se ruan dëshmi të bllokeve të sistemit diellor. Shkencëtarët thonë se mbetjet mund të ndihmojnë shpjegimin se si u krijuan planetet e sistemit tonë diellor para miliarda vitesh dhe se si filloi jeta në tokë. Mostrat mund të ndihmojnë edhe në përmirësimin e shanseve që toka të mbrohet nga një asteroid që mund të rrezikojë njerëzimin. Asteroidi Bennu është si një kapsulë vogël kohe e krijimit të sistemit të hershëm diellor. Thjesht jemi të interesuar të shohim çfarë informacione mund të sigurojmë për ne në tokë, mënyrën se si u krijua toka, dhe gjithashtu për të mësuar më shumë për veten dhe për bërjen tonë. Në shtator të vitit 2023, mostrat arrinë në tokë duke zbritur me parashut mbi shkretirën në Utah, 7 vite pas nisjes së anijes hapsinore nga Cape Canaveral i Floridës.